Atëherë mirë se ju gjetë e jerë, mirë se ju kam ardhë. Me thanë drejtë në gjatë që më kishtë marrë mali me ardhë librasht. Se që ti bashkë pa këshu da e rrugët. Më caktu në depoteta në nga divjaka. Kë firë, lush, jak në jenës më kërra ma rruga me të me ardhë se më ka jeti. E në kam thanë gjithë të kohë, jo për të iki këtë fundjavë, jo javës tjetër. Jo sot, jo nesër, në subana marrë që subana. Po që unë librashtin e duhe kam dashurin time të parë, sepse këtu kam kalu i pjesë të madhe të kujtimeve të mija. Qysh më fëmini, kur kam qenë që kënojshim, kam qenë pionera të ere, ka pasardhë po të mani men. Kur ka pasardhë në veri i ere, që kënojshim atje, po të kena qenë të vejgjër që ati bashkëm, sa njifshim në sistemin. Në na u duk të mirë, ke parasysh, si kur asë që ka robi mirë. Ko dishim ne që ishte pra, diktatore, pe që sekon, ja i sekon, prit. Ana, këshu do me thanë, ne se ardhë demokracia, mrapa, unë bana, gjana, këshu e, po gjithës e si, pra ne ka marrë thu se ma mirë vonë, se kur, ke parasysh. Ana, këshu me pak fjallin, gjithës e si, do vi ma shpesh, gjalli. Ajnë trek në mirë. Ajnë trek në mirë, ajnë trek në mirë.